Fronti Demokratik për Rus në Maltezi ka paralajmëruar zëvendës kryeministrin shqiptar Gjeloshaj se mund të përjashtohet nga qeveria për shkak se ai kundërshtoi nismat për përfshirjen e dy shtetësisë dhe të serbishtes si gjuhë zyrtare në kushtetutë. Ne me dashamirësi e këshillojmë Gjeloshajin që ta pranoi realitetin social në Maltezi dhe të mos përpiqet të na i mohojë të drejta që i kanë të gjithë të tjerët, sepse nëse kafshon shumë mund t'i thyejë dhëmbët, thuhet në komunikatën e DF-s. E cila është pjesë e koalicionit qeveritar. Pas këtij kërcënimi reagoi sërish zëvendës kryeministri Gjeloshaj, një herë është edhe ministri i zhvillimit ekonomik, i cili theksoi se është kundër aktiviteteve destabilizuese të strukturave klero-nacionaliste që synojnë ta minojnë perspektivën europiane të Malit të Zi. Zëvendës kryeministri Gjeloshaj, një herë është edhe ministri i zhvillimit ekonomik, ishte në Washington ku në shkroi memorandumin për bashkëpunim strategjik ekonomik ndërmjet Malit të Zi dhe SBA-ve, me një takim me zëvendësin e ndihmës sekretarit amerikan të shtetit për Ballkanin Perëndimor, Aleksandr Kasanov, ai paralajmëroi kundër aktiviteteve potencialisht destabilizuese të strukturave klero-nacionaliste që synojnë ta minojnë perspektivën europiane të Malit të Zi. Duke sqaruar këtë deklaratë në një intervistë të nxërit të Amerikës, Gjeloshaj tha se iniciativat e DF-s për ndryshimin e digjit për shtetësinë malazeze dhe për miratimin e digjit për agendë dhe huaj se pas modelit të ligjit të rus, kam për qëllim nga dalsimin e rrugës europiane të Malit të Zi. Në mesin e vendeve të Balkanit perëndimor, Mali i Zi është lider në procesin e antarësimit në bashkimin europian, duke folur për vijet e kuqe, rreth pjesë marrjes së mëtejshme të partisë së tij në qeveri, Gjeloshaj tha se ata do të ishin vendime që nuk përputhen me politikat e BE-s dhe SBA-s. Ai nuk e përjashtoi mundësinë e një rikonstruktimi të qeverisë malazeze apo të një marrëveshje të re. Sa kaq DF-ja është në qeveri prej 3 muajsh, qeveria e Malit të Zi u riformatua në Korrik, kur asaj u bashkuan DF-ja dhe Partia Bosnjake. Partitë proruse morën 2 poste të zëvendës kryeministrave dhe 3 ministrore, ndërsa bosnjakët morën një zëvendës kryeministër dhe 5 pozita ministrore. Ky ishte rikonstruktimi i parë i qeverisë së Milojkës Pajç, e cila u forma në fund të tetorit të vitit 2023. Në tetor datë i vitit, partitë në pushtet në shkruan një marrëveshje, me të cilën u zotuan se do ta respektojnë kursin euroatlantik të Malit të Zi dhe të do zhvillojnë bashkëpunim miqësor me të gjitha vendet që i njeh Mali i Zi. Marrëveshja u nënshkrua edhe në partitë DF-s, njëri nga liderët e cilave, Andria Mandiç, u zgjodh kryetari i kuvendit të Malit të Zi. Partitë DF-s duan heqjen e sanksioneve kundër Rusisë të ndërmarra për shkak të agresionit të saj në Ukrainë. Ata nuk e njohin pavarësinë e Kosovës, janë kundër antarësisë së Malit të Zi në NATO, si edhe mohojnë gjenocidin në Srebrenicë. Edhe pse DF-ja tha se do të ngrinte qëllimet e politikës së jashtme dhe do të respektonte mbarjen e të infinisë së mirë, në praktikë ndodhi ndryshe. Mali i Zi mori 4 nota proteste nga vendet qinje, Kroacia dhe Bosnjë-Hercegovina gjatë mandatit të shumicës sa re parlamentare, shkaku bën deklarata dhe iniciativa të udhëheqësve të DF-s, disa për e cilave, si rezoluta për gjenocidin në Jasenovac, u pranuan edhe nga partitë e tjera në pushtet. Gjithashtu 2 ditë pasi DF-ja hyri në qeveri, Kroacia e shpalli udhëheqësit e saj të padëshirueshëm në vend. Por çfarë tha zëvendës kryeministri shqiptar i Malit të Zi? Partitë proruse dhe proserbe në qeverinë e Malit të Zi janë për nënshkrimin e marrëveshjes për dy shtetësi me Serbinë dhe me vendet e tjera si dhe për ndryshimin e digjit për shtetësinë. Duke shpjeguar këtë iniciativë, udhëheqësi i DF-s Mandiç tha se këtë e kërkon në diaspora në rrallët e popullëve pakic. Gjeloshaj reagoi duke i bërë thirrje Mandiçit të mos i përmend shqiptarët në kontekstin e rrëfimit për dy shtetësinë. Ai vlerësoi se ky është një projekt shovinist dhe se popullata shqiptare nuk do të marrë pjesë në krijimin e botës serbe e as botëve të tjera imagjinare dhe të ngjashme mbi baza kombëtare. Në intervistën në dhëmbët e Amerikës, Gjeloshaj tha se shqiptarët janë qytetarë të Malit të Zi, të cilin e perceptojnë si vendin e tyre, dhe se ndryshimi i ligjit për shtetësinë do të çonte në një ndarje të madhe në Mal të Zi. Jo vetëm tek unë, por edhe në partitë, populli shqiptar do të kishte një reagim të ashpër nëse do të shkonte përpara ligjit për shtetësinë, i cili ka vetëm një qëllim dhe ai është ndryshimi i strukturës kombëtare të Malit të Zi, u shpreh Gjeloshaj. Paralajmërimi për mundësimin e shtetësisë së dyfishtë shkaktoi kritika të ashpra edhe nga opozita, sipas së cilës një gjë e tillë do të mundsonte ndërhyrje në vendet qinje, çfarë do të çonte në humbjen e vendimarrjes sovrane në Mal të Zi. Pas publikimit të rezultateve të regjistrimit të popullsisë në Mal të Zi, të cilat treguan se serbishtja është gjuhëmtare për 43% të popullsisë,
dhe gjua malazeze për 23%. Partit pro-serbe fillon një fushat për ndryshimin e kushtetutës. A do duan që serbishtja, e cila tani ka statusin e një gjua në përdorim zyrtar, si gjua shqipe, kroate dhe bosnjake, të marë statusin e gjuhë zyrtare si gjua malazeze. Gjelosha e ndërkohë thot se kushtetuta nuk do të ndryshohet për ta zyrtarizuar gjuhën serbe. A i kritikoj dhe fushatën para regjistrimit të popullsis në fund të vitit të kaluar, e cila u sugjeron dhe qytetarve se si të regjistroheshin. Për mua është poshtë të ruset i tregosh dikujt se si të deklarohet. Malizi është një vend demokratik, ka të drejtën e mendimit të ndjenjes, faqe Gjelosha i pëzërin e Amerikës.